Ja të kemi përsëri këtu në restorant Osteria me shefin e kuzhinës Mirin. Ndjer shumë simpatik. Sigurisht dhe pjatat vinë nga duart e tij të mrekullueshme. Çfarë do bëjmë tani? Do bëjmë një pastë. Po, një pastë të freskët. Po. Pra veç antipastës si ne bëm, do bëjmë edhe një pastë. Anto vim të pasta. Pasta për të padur një sukses, pse jo ta bëjmë ne, siç e bëjmë ne të freskët. Po. Kjep një impact tjetër, ka një goditje, ka një tjetër gjë. Sot kemi zgjedhur një spagheti me një numër trasie pak më të madh se ai i zakonshëm, është spagheti fresk. Dhe bazën tjetër kemi po prap karkalec. Po. Po tani duke e marr nga antipasta, duke e shuar në pjatë të parë, e kupton? Po. Është e domosdoshme që në tryezne e fillojmë antipastën me frutat e detit. Edhe e mbyllim po me peshku ose me frutat e detit, është e domosdoshme mirë situatë? Nuk është e domosdoshme. Nuk është e domosdoshme. Pse ti e domosdoshme? Sepse në gjitha gatimet, ose janë disa gatime që përafrohen në mënyrë kombinimi, që ti të shkosh nga peshku apo të shkosh në një... Te mishi, ose... Janë disa misha ose disa receta ekstrem, që nga peshku te ato nuk mund të shkosh, sepse ka një ndryshim gjëja të theksuar, Shiesh, pikërisht, dhe nuk mund të kalosh me njerëz. Nuk është e prera, jo, gjë që mund të kalosh, por duke i kombinuar, duke pa. I përshtatur. Domethënë, mund të themi kështu që ja vlen që ta përmendim. Mund të themi kështu për shkakun që nga një peshk i mirë i madh, mund të kalojmë te mishi, ndërsa me këto fruta detit janë pak më delikate e më fine, si thua, mund të kalojmë te mishi. Po. Si mendon? Pse jo? Po patjetër, pse jo? Mirë. Atëherë le ta bëjmë një bisedë të tillë, s'ka problem. Po. Gjithmonë është kënaqësi edhe me biseda jashtë temës së ditës, sepse edhe ju zonja Tefta keni jashtëzakonisht shumë informacion pse i përket kuzhinës, është më vjen mirë për ju. Është gjë shumë e mirë. Atëherë le të vazhdojmë. Unë jam e lumtur që gatuaj me ju, që jeni të rinj dhe do dorëzojmë stafetën tonë. Siç e kemi pasur në shprehjen, ë. Kjo është e ardhmja. Erdme dhe ato krijimet e mendimet, fantazia juaj është shumë e rëndësishme. Atëherë, po në fillim po jetë pastën, sepse minimalisht një pastë freskët i do 4-5 minuta në zjeri, nuk më shumë jo, sepse pikërisht të marrë dha të pjesën që kërkon koha e mesazhit. Pjesa e përzierjes te tigani. Po. Unë e jetë pastën. Ndërkohë pjesa që do bëj, do kenë dy tigani, jo një. Po. Në tigani parë, do bëj një salcë të vogël. Me bazë, pomodorinin, borzilokun dhe lajthin. Lajthia që, lajthin le të mërështë thatë, por në zjeri e shumë të shkurtër, ajo kryohet shumë e butë dhe e ngrënshme. Shumë e butë, jo, nuk është e pjekur, është thjesht lajthi. Po. E thatë ose nuk është e pjekur. Do të thënë që në frutat e ata mia. Atëre, do të shtojmë këtu gjë? Do shtojmë vajin, patjetër. Vajin. Vajin e ulirit normalin. Do shtojmë domatet. Gjithu kemi të nëto domatet e vogla, se janë edhe si frutë, ha? Për një moment, për shumë, më mbushet mundja dhe do bëj një pasta për një makaron, shpejt e shpejt, nuk e kam këtë domatën, se përmban receta, mund të bëjmë një domate në kubika, po jo? Sigurisht. Një domate të zakonshme. Me një pjekje të domates, mesatare, atë shumë as pak. Pikërisht. Sepse kjo përveç se është e vogël dhe estetike, sepse është e vogël dhe estetike, jo se të kryon domaten e vogël, dhe me... Para shumë kohë është, le të themi, ne nuk e kemi ditur këtë si ekziston si domate. Ma dhe ka lindu si një frut e verë. Si një frut. Pastaj? Po, po ka atë pjesën e ëmbëlsisë kjo që ndimon ushqimin, për ta bërë më delikat, jo... Nuk i ka atë thartë që ka... Jo, sigurisht nuk ka. Aciditet që ka domate atitër. Ka më shumë ëmbëlsisë se ato domate tonë. Do t'i edhim lajthit. Shumë pak minuta, shiko, vinire. Shumë e shpejt. I edhim dhe sheqerin. Tane. Për t'i kryuar
zonja Leta, një karamelizim të lejtë të gjitha edhe si të lajtiste të pomodorinit dhe të gorziloku që ne do t'a hedhim tani. Marim të gorziloku. Mirë. Shri. Dhe gjithmonë një skuqje të lehtë të pyre gjithkohës. Më kupton? Sepse ngeleta e shoj kam të qartë që e shumë pak të gatuar, e heq sepse un dua që ta gatuaj shumë pak gjën. Më kupton që të ngelet ajo freskia e produktit. Edhe shija e mirë. Edhe shija është shumë e lehtë dhe delikate. Ngelet edhe freskia e produktit dhe shija ndërkohë, ndërthurën të dyja. Sepse sa më shumë të gatuara gjëra atë nuk kanë vlerë. Patjetër, patjetër këtë e dim. Në këtë moment, unë do t'i shtoj pak ujë, për të krijuar pak salcë të vogël. Pa. Kaq me delikatesë punon edhe kur ke kërkesë nga klientë të ndryshëm. Atëherë, le të dëgjoj. Unë, në momentin që ka punë, sigurisht që ti, është shumë petje e drejtë kjo që bërë ti, po që... Kurse unë jam, në moment e pune jam shumë i përqendruar dhe jam i sakt për atë që dua të bëj, e kupton? Dhe thjesht shtohet shpejtësia e lëvizjes fizike, kurse ajo që kam unë në mend, ajo nuk ndryshon, e kupton? Si thua, sepse sigurisht që një kuzhinier ose një shef kuzhine duhet të jetë gjak ftohtë në pjesën e të menduarit, sepse të vinë fatura, le të themi vinë fatura 10 fatura, duhet të jesh aq i zotë sa ti ndash edhe të organizosh kuzhinën. Sepse ke një ekip nga mbrapa. Kupton ti i pari, si ai kapiteni që organizon një togë ose një grup njerëzish. Një renditje e mirë e punës. Një renditje, një shpëndarje e punës të gjithë secilit. Nuk bën atë çoroditje në sistem, ë? Sigurisht që nuk bën. Atëherë kjo këtë salcë që krijova tani zonë, atë e lëmë janë. Do ta shtojmë në fund fare. Po. Tani në një tigan tjetër, ndërkohë që edhe pasta është duke nxirr. E kuptova mirë. Mirë. Thjesht shtohet shpejtësia. Dhe sigurisht që ka edhe gabime të vogla, po janë të ndrejshme, sigurisht janë të ndrejshme, sepse po të mungon edhe kjo pjesë, nuk do kishim sukses, e kupton se. Po patjetër. Ndoshta nuk do rinte plot. Nuk do kishim aq. Thua në njëherë lodha miri? Të them të drejtën nuk them lodha, edhe pse punoj me orar të zgjatur dhe punoj fort, sepse jam kuzhinieri vetëm këtu, jam i pari dhe për krah kam dy ndihmësa shumë të mirë mbas vetes. Dhe sigurisht që kam momente lodhje, por dëshira që kam, sikurse për punën që bëj dhe për këtë lokal këtu, është aq e madhe sa nuk më justifikon lodhjen. E haron se po haroj lodhjen çando. Shumë mirë, po. Atëherë kemi vaj, shtojmë pak udhra. Po. Udhrën e thamë që e kemi të pandalshë. Po. Këtë moment shtojmë. Gjithmonë e kemi kujdesin, po, e largojmë. Po, udhra, sepse unë e krijoj udhra në formë grimca, që bëri të vogël e frulloj, jo në kokë, që të shpërthej më mirë aromë. Po, shumë bukur. Se a shumë kokër, pak lëshon, a jo se s'lëshon, por nuk shpërthej shiesi. E shtypim pak. Kur e shtypim pak. Edhe nuk duhet lënë shumë në. Po gjithse si, ka njerës ose klient që e duan dozën e udhrës pak më të vogël. Po. Ka klient që e duan dhe më shumë. Atëherë, në një tigan kemi përgatitur me vajin e ullirit, me lajtit të grira, gjithashtu me domaten e vogël apo pomodorini, si që njohim tani, dhe duke e mbajtur nga larg zjarrit për pak minuta, duke shuar atje pak krip edhe borzilok. Po. Kemi bërë një tigan pak sheqer. Edhe pak fare sheqer për karamelizimin, pjesën e për të mbajtur një ekuilibër në fund fare pasta në shije, në ekuilibër asë kripur shumë pasta në ende, dhe një ekuilibër të mesë. Duke shuar pak fare nga lëngu i makaronave duke zier, dhe e lëm atje. Tani kemi tiganin tjetër. Ishtojnë pak majdanoz, se majdanozi ka, është një herëzë shumë e shpëndarë dhe e përdorshme, por ka atë shijen e vetë karakteristike të saj, të freskis dhe të një... Ti jesh i lëkut, si më thënë, e kupton freskinë dhe.
Jo, se jeshin leqet njerë zakonisht të ushqyshme. Si spinaqi, rukola, të gjitha jeshin leqet janë të ngrashme. Ngjyra e gjelbër e tërsuar është e përshëndetshme. Veç kësaj është edhe kurative. Sigurisht, sigurisht. I ka të gjitha. Në formën e çajit i ka të gjitha vlerat e veta. Atëherë edhe një... Fatë me njerëzit që kemi gamë shumë të gjerë. Ushqime është do më thëmë të përfund. Po, është vërtet. Është klima, është pozita geografike. Edhe në si pozicion, po mes detarët që jemi, ne? Pikërisht, pra, pikërisht. Kemi fatin e madhë. Mirë. E shuajta me verën. E shuajta me verën. Të kryojt reduktimi dhe abullimi i verës. Pa tjetër. Do të edhim direkt pastën. Po. Mirë. Të besoj frutat e detit të pëlqejnë, sigurisht. Mua më pëlqejnë shumë. Unë i konsumoj. Ata japoneze zonë të edhe në forma të ndryshme. Sa rojnë ata, ha. Të ndihmon në jetë, për të bërë një jetë shëndetshme, por për një jetë shëndetshme. Për një jetë gjatësi. Të bën, ta themi me pak fjalë dhe thjesht të bën të mençur, ha? Po, po, po. Peshku dhe frutat e prodhimin e frutat e detit, ha? Ndimojnë në sistemin nervor, në shvillimin e trurit, madje edhe nënave shtatzana ndimojnë shumë në shvillimin e trurit të fëmijës, edhe të syve, pasi kanë dhe vitaminën A, edhe e ndimojnë tepër, prandaj duhet t'i konsumojnë sigurisht në drejtimin e shirimit të mjekut, patjetër, sidomos nënat gratë shtatzana, pak shillën e mjekut nuk duhet të veproj. Por që janë të domosdoshme, dy herë deri në tre herë në javë duhet të konsumojmë peshku në forma të ndryshme, në gatime të ndryshme. Mirë. Do t'i shtojmë dhe pak zaferano, për t'i krua një ngjyrë akuma më të rejse. Po fiks më të rejse. Veç vlerave që ka vetë zaferano. Që ka vetë... Këtu mund të themi miri që këtu duhet kemi një qikujtej sepse nga që duam t'i jetë sa më shumë, që t'a bëjmë më të bukur, edhe për kundra si e dëmtojmë, edhe prishim shije, në? Dhe themi që në qofë se një kushinjë ka njështë të parë, edhe si kur t'a prish, e kuptëm ngellet në ajo pjesa eksperimentimit dhe të fantazisit dhe të profesionit dhe ti. Qarë. Por që gjithë se si, një kushinjërë, në mas 90% duhet jetë sigur për atë që e jetë, e kuptëm. Po, pa tjetër. Po se ndoshtë adhe më shumë, e kuptëm. Pa tjetër, pa tjetër. Sipse ka një gjë, zaferano, apo shafrani, ka diçka që po e odhe me shumicë, të pravoni, të kryon një... Një dhësi, ka një dhësi, një rudhje, një... Po, po, po. Në këtë moment shtojnë kryp dhe piper. Shumë bukur. Unë këtë pjesën e trazimit e kam shumë qefë se më duke së kure përkëdhel pastën, e gotën e përkëdhel dhe asaj pëlqenë. Po është e vërtet që e përkëdhel, është e vërtet që e përkëdhel. Ishtojmë e këtë masën që bëmë, në fund. Po, po, se ndosha dhe në një që në ndjekë dhe thotë, po qëfar po i bënë asaj pastën, jepe, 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 po ja, kjo është. Kjo është, po, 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 e kuronë, e kuptën. Bravo. Kujdesesh për të, e gëmë? Kujdesesh për të, është qarë. Është kalon në qështje filozofike pasaj, në sensin që e bënë si kur t'ishte një gjë që merë frymë ose një diqka kur i thua. Shumë rëte. Gjithës e si, për mua, kjo pjesa e kësaj që sa po të thash, është e pjesa që unë personalisht e dua profesionin ti, me duke me dashuroj. Pikërisht, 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 shiko. Është nevojshme, mund të shohim pak të në kamera e shikojmë. E di qëfar duhet të shikoj, duhet të shikoj dhe këtë lëngëzimin. A, i kremi, kremuziteti që i është domosdoshme që mos jenë të thata kur jenë një pjatë. Sigurisht, një pas të thatë nuk mund të jetë një taj gjemë me një pas, pëse ti shion si kurs, atë pjesën e sukos, ose si ti loj supe, po në dosë të vogël, sepse ushqimi, baza, pastat janë të bëra me grurë, sigurisht në mjetë grurë, sigurisht. Dhe vegetiv do të bëjt ajo. Grurë buhe, në kryojt ajo ideja dhe kremoziteti. Dhe është një kombinim. Mirë, shumë mirë. Shtani, thjesht të kërë ndosë. Edhe shiojnë të ngrota dhe me një gotë verë, apo jo? Kështu do t'i shenë dhe ne? Pa tjetër, pa tjetër. Do t'api me një gotë verë të barë. Mirë, shumë bukur. Shumë mirë.
duken ato me një pamje të mrekullueshme. Edhe pasta. Kemi lugën atje. Shtjetën gjë, pasta e freskët. Pasta e freskët. Edhe ne kemi pasta ditë. Po, ne bëjmë ato. Me petra e me... Bëjmë petkat. Nga këto zonat e ndryshme. Po. Kemi dhe jufkat e këtyre. Po, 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 dibrës e... Me dibranë. Po, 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 po. Kemi të mira, da? Kështu që... I kemi pas dhe vazhdojmë që kemi në ta ditë. Po, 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 po. Në nga tona me këto nga mbani, me trana, me pasat, me petrat e ndryshme. Edhe kishin një gjithë veçanë që i mbani në ato qese prej pambuku në mënyrë që të tithe zhelakshtira. Edhe ajo pjesa e mbajti sa më të freskët të produkteve është zotësia dhe atyre. Po këto janë të mrekullueshme. Po, po, edhe nga pamja të përreqin një gjamë. Imagino ti provosh dhe ti hash. I knaqurë... Shef miri me punën të ndërë, kur bënë diçkaja si që shprejë dhe tani për shumë që bënë një pjatë, a, kjo është për shumë e mirë. Je i bindur për këto që klienti të ta... Sigurisht, sigurisht. Për atë që jam i bindur e pasiroja, se të duaj, njëri pasiroja në të ndinë një dhe një vetë. Prandaj e thash se e the me shumë knajtësi. Be, sigurisht që jam i bindur për ato që bëj, ndje knajtësi. Por le temi që nuk ndje e që knajtësi sa për të kaluar në vetë knajtësi, edhe në ofori. Sëpse duaj të ndje që mos t'jemi knajtë gjithmonë me klientët, dua të bëj akoma më shumë, pavarësisht se më vjen mirë kur ato thonë që po gatuan mirë, okej, më pëlqeu, por unë prapë nuk kam atë kënaqësinë. Kjo është shumë e rëndësishme. Që të më dehe, si të thuash. Është shumë e rëndësishme. Me një fjalë nuk dehesh. Jo, jo, nuk dehem kollaj. Vetëm me verë, dhe me rakia. Vera dhe rakia, po ato të dehesh. Shumë bukur. Mirë, të dashur miq, e shohim të pjatë në grafik dhe kthehemi përsëri këtu në restoran Osteria. U kënaqem me Mirin. Ishë në ndohë që me këto dy pjatat të mrekullueshme gatuar nga shef miri këtu në restorant Osteria, mendoj që duhet i bëjmë një përsëritje shef miri në kuptimin që të marim pjesë ata që sa po kanë ardhur këtu në rubrikën tonë, si mendoj. Kështu që kemi bërë një pjatë të parë. Kemi bërë një antipaste vogë, një formë të antipaste të ngrotë, me karkaleca të freskët, të gatuar shumë thjeshtë në tiganë, një skuqe, një kaudisje të letë, vaj krip piper dhe pak verë të shojtur, dhe majdanosë. Në shumë gatim që atyre i gatuan dhe i le një shijet vogër, shumë të mirë. Dhe një shtratë në formë pureje, qiqrash, të vendosur poshtë, dhe kjo është e pjesa e antipaste. Kjo përshumë, ku vjen dikush në shëpi, e temi u po qa do me qa do thjesht do të të vimë në gjerat që ke, sepse ato gjerat që ke kanë një gamë shumë të gjerë përgatitër që mund të qa, sështë një vajtë do vete të bleje, ato që ke kur një dohesh ka një gusë si kur sa e thetime, gjitha të kjo është e pjesa e një krimi një antipas që i më përmban të gjitha që ishra dhe karkaletit një produkte super super proteine me vitamina të ndryshme. Mirë, kemi përgatitu dhe një pjatë tjetër me pastë freskët apo spagetti të freskët dhe si e kemi përgatitur? E kemi përgatitur, por në bazë detin, me karkaleca sigurisht. Në dy tiganë? Në dy tiganë, kryojmë një loj salcet të vogër që jashtojmë në fund me pomodorini, me domatet të vogla që kanë një embërsia të caktuar, me lajthit e thata në grimta të vogla. Ato kombinojnë pasën dhe e bëjnë akuma më të pasur. Edhe më të pasur, po pa tjetër. Edhe një pjesë të vogël të karamelizuar në tiganë. Me pak fare sheqer. Po, me pak fare sheqer. E lemë në të mënjanë dhe bëjmë pasën me karkaleca, po në një gatim të thjeshtë. Vaj pak udra, gatini, shuarja. Bashkimi dhe pak zaferano, për të edhe në gjyrë dhe pak shiet delikate, sepse ka të mirë, pa. E ka të mirë, vërtet shiet. Dhe sigur e gjyrë dhe majdanosi. Dhe u kryua pjata dhe mendoj se është
Goxha drejtë dhe... Po, si me ndonë Shef Miri që të bëjmë një pjatë makarona, qëfar kujdesi duhet të regojmë ne? Si me ndonë? Po... Që nga përgatitja dhe deri në servitje? Po, për mua kujdesi është të pjesa e krijimit të saltës dhe të sukos. Po. Sepse sigurisht nuk duhet jenë të gatuar dhe të kemi kujdes me vajnë. Mm-hmm. Se edhe konturet e tiganit, anësoret e tiganit, ka momente që të kalojnë nga njërë dhe të digjen, më kupton dhe e pjesë e djegër. Dhe ti në ka ordi si e si, për ti e të razon që gjithë kohës. Dhe i mirë dhe ato të djegur atë ansore. Prap, frut ato të toksike që the ti. Ato të dëmshme. Dhe te, masa e zire s'pasës. Ti e pak al dente. Jo shumë se ne vendoshta. Al dente, po. Ne shqiptarë se në mësër akoma. Ka ca që e duan, ka ca që nuk e duan. Po mos jetë al dente pasta, shumë është t'i shiosh ashtu si që duhet. Ose ata që nuk e shiojnë al dente, nuk janë mësuar akoma të shiojnë al dente. Po duhet të mësojnë, sepse është vështeta e pjesa që... është pjesë shumë e rëndësishme, Shef Mirin që ose më lejon që ta plotësojnë pasi. Kur themi al dente, është... Dhe bëtër, ajtë sa mund të presi dëmbi, kjo është këtimi, por është tretëshmëria më e lehtë në stomak, kur është al dente. Sepse janë në gjendje të thithin tër lëngjet e stomakut edhe stomakut dhe vena aty ku duhet. Jo të, po. Do të agurizim shumë, nuk themi ndonjëherë ne. Sa ngelen aty. Sa rën më qëndruan. Tretën shumë në vonesë, sepse të rëndon gjatë gjithkohës. Mirë. Pra kjo është shumë e rëndësishme, të qëndrojnë al dente. Të kenë një salc kremoze. Perfekte të bëhet. Edhe të jenë të mos jenë të thata, po të jenë pak të dëmshme. Këto janë besoj unë, kujdesi që të regojnë. Mirë. Sepse sikur se është dhe vetë stina tani, që e kërkon, do kalojmë nga pjesa e gatimeve të rënda dhe të mishrave, kalojmë të deti. Ju e keni kujdes të gjë, që përshatën me stinën. Sigurisht që përshatën, sepse e kemë. Pak të unë kam një uri dhe nga, sikur se gatua e pjesën e mishit, kam një uri dhe gatua e pjesën e peshku për detin. Dhe do mundohemi në këtë periut të pështatemi, sikur se e kërkon kërkesa e klientve. E klientve, po edhe ne jemi shumë, me shumë gama shamirësi, jemi të gatshëm të ti pështatemi, ja u plotësojmë të gjitha kërkesa. Duke qënë në restorantin tonë. Unë jam shumë i prirur të dëgjoj sikurse edhe kritika edhe sugjerime sepse e krijoj në formën e një bashkëbisedimi edhe me klientët. Sepse unë dal bisedoj dhe gjithë stafi që jemi ne këtu i krijojmë një frymë bashkëpunimi me klientëve, miqësie, pse jo, të gjitha këto. Ju e shihni e reflekton dhe në fytyrë një dashamirësi të tillë. Faleminderit. Mirë, atëherë duke ndënjur në shprehjen e Shef Mirit që unë përshtatem edhe me sinën për kërkesën e klientit që ka këtu në restorantin Oseria, pra përpiqem që dhe veç mishi dhe prodhimet e detit, pasi vetë në stinë peshku është më i lehtë dhe nuk kemi për shumë nevojë për energji që të marrim kalorit e mishit, ëh. Njerëzit mundohen të mbajnë atë formën trupore sepse edhe pjesa e verës po vjen, ëh. Kjo është kërdesen me anë të peshkut. Dhe këtu ne në osteria do jemi të gatshëm ose do kemi atë disponibilitetin e të pasurit, ëh, të pasurit fruta detit dhe prodhime detit. Do t'i kemi në çdo moment. Dhe besoj se do jetë kënaqësi për ne që ti shërbejmë atyre. Shumë bukur. Por unë do të përcoj edhe diçka tjetër që është shumë interesante, ëh. Mbasi të kaloni te Colonial Cafe-ja dhe të merrni një koktejl apo të pini një kafe si aperitiv, mund të vini këtu te Oseria, pasi janë bashkë dhe mund të konsumoni, të kaloni një drekë apo dhe një darkë. Ose e kundërta, mbasi të hamë një drekë, një darkë te Oseria, mund të kalojmë te Colonial Cafe-ja apo jo? Një aperol, një koktejl shumë të freskët. Pikërisht. Gjë shumë e këndshme. Ne largohemi këtej duke përshëndetur Mirin, duke ju falënderuar për këtë punë të mrekullueshme që bëni. Edhe ju uroj shumë sukses. Faleminderit. Dhe gjithashtu ju falenderoj dhe juve miq të dashur që na ndoqët deri tani. Nesër do të shihemi përsëri së bashku. Mirupafshim.